Uj, sa klas kjo këmisha. Nëse të pëlqen diçka online, thjesht blij atë. Mos harro se ke kartën tënde. Ecë në kohë dhe ftillohu, se bankat shqiptare nuk mbajnë komision për blerjet në lekë. Evito cash dhe paguaj me kartë. Kjo fushat organizohet nga Shoqata Shqiptare e Bankave, mundësuar nga Mastercard.